Saj përket relacioneve të kryeministrit me presidentin, duke më përfshirë edhe mua si kryetari i parlamentit, mendoj që relacionet janë të mira në fazë dramatike, për çka të komentojmë aty. Edhe vetë presidentja me kryeministrin në saj përcolla dje edhe par dje i dhanë qëndrimet e tyre. Nësa në mora vesh prej se çka kanë ata ishte që këto gjitha diferencat që mund të kemi edhe ndryshimit në qëndrime për çështje të ndryshme, nuk mund të quhen në politike, dhe më pajtohet plotësisht me presidentin në këtë pikë. Këto nuk ka kurfa lufte politike mes personaliteteve të cilat përfaqësojnë institucionet qendrore në këtë rast. Mund të ketë dallime në qëndrime për çështje të ndryshme, këto janë të natyrshme, ndodhin në çdo shtet të botës, mirë po, ne kur dalim edhe i formulojmë qëndrimet edhe kur dalim paravarësisë ndërkombëtare gjithmonë jemi të një mendje dhe jemi të një gojë.